Në shumë segmente jo vetëm kangjëllat metalike janë shkatruar, por edhe platforma prej betoni është dëmtuar. Ndarja mes varreve komane dhe aksit rrugor, hyrje dalja veriore e qytetit të Shkodrës në drejtim të Koplikut, i ngjan kështu një mjedisje as pak të përshtatshëm, nisur nga rëndësia e madhe që ka kjo zonë si prezantimi i parë me qytetin për ata që vijnë nga hani Hotit. Përplasjet e automjeteve her pas here me kangjëlla dhe betonin i kanë nxjerrë këto jashtë funksionit dhe dëmtuar së paku gjysmat e brezit rrethues. Ato janë hedhur andej këtej sa për të mos bllokuar qarkullimin e automjeteve dhe janë lënë prej shumë viteve në këtë gjendje. Gjithashtu edhe sinjalistika rrugore dëmtuar nuk është zëvendësuar, ndonse kemi të bëjmë me një segment shumë të qarkulluar, 24 orë pa ndërprerje dhe shpesh herë me trafik të rënduar të automjeteve. Nuk mund të mos kujtohet se është hyrje dalja kryesore e qytetit të Shkodrës pas asaj nga Baçalleku, por çuditërisht asnjëherë nuk ka tërhequr vëmendjen e duhur të vendimarrësve se ç'mund të bëhet për përmirësimin ndërtimor të saj dhe krijimin e imazhit që meriton të ketë, nisur nga rëndësia shumë e madhe që ka për prezantimin e Shkodrës, e pa justifikueshme të lihet në këtë gjendje prej 30 vitesh.